Shkoj atë, u prisha mbarë. Sa bukur duket Koçova për së largu, eh? Edhe njëri e mori i pikulatë e mori me kamerë. Atë, tu jemi te vila e Daj Alimit, me Lizën. Këtu Koçova duket për qe fare. Ata dhe baran në si ka ato me dashuja, të shakshuja me të kisha unë, ne e bëm me kaftë dhe na e prisha. Portokale, mandarina, këtu daja, limonat, me bloqe, me të shtruar, me qimendo parë, në terat mira, salat, spinaq, sera speciale. E gazita dhe me fja. Gjende këtu, nuk më rujtu se unë kam bera për këtë. Brina, brina, barangë në më pabajtë. Për vidri. Te la marina, ti jo la marina. Me çifte këti në anë, këti dhe kropa, kropa me çifte. La marina këti gjerë, në kërvishë. Po atë shkyë.